Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit dhe tani do të shkojmë të udhtojmë drejt Stambollit, në fakt për të kuptuar çfarë duhet të bëjmë gjatë ditëve që ne jemi në karantinë. Aty na pret në fakt një emër që në fakt e keni dëgjuar shumë shpesh në mediat shqiptare, Linda Kalemi. Linda, përshëndetje. Përshëndetje. Uroj të jeni mirë. Urojmë dhe ne të jesh mirë e dashur, ti ndodhesh në Stamboll. Dhe po të pyes shkurtimisht, si është gjendja tani në Stamboll, Linda? Çfarë po ndodh? Është dita e 45 nuk e ke karantinën, sepse ne filluam vonë karantinën, sepse filluam shenjat e para më vonë se sa shtetet e tjera, flas për metropolitë të mëdha. Jemi në zbritje dhe ky është një favor për Turqinë, sepse e kapi situatën në kohë dhe bëri një organizim jashtë mase të menjëhershëm. Që filloi prodhimi i materialeve të nevojshme, siç janë aparatet e frymarrjes, maskat e tjera dhe kjo karantina nuk u bë detyrueshme për gjithë javën, por vetëm fundjavë. Ndërsa në mes të javës karantina ishte më tepër në ndërgjegje dhe vërtet njerëzit morën masa vetë, edhe pse nuk kishte nevojë shumë për policinë këto, rrugët ishin bosh. Jemi tani në zbritje. Jemi vendi, do me thonë, edhe pse i shtati në të prekur, në vdekje jemi shumë pak. Do me thonë i bje 2900 e sa vdekje në krasim me shtetet e mdhaje të tjera që janë për para nesh, që kanë bi 20.000 vdekje, apo bi 5.600 vdekje, apo 50.000 vdekje si Amerika, diçka e tjilë. Pra nga metropolit e mdha, ne nga numri vdekjeve, jemi numri më i ullët i vdekjeve. Por është një organizim jetë të përqo. E kuptojnë. 18 vjeqë dhe 65 mund të lëvizni, por gjithmonë të kontroluar nuk lejoshin. Pra, po jo e kuptizuar totale, ishte në ndërgjegje më tepër, kurse e fundjava është komplet karantinë. Të tjerve kategori që nuk dalin, i bëjt shërbimi në shtëpi, ushqimi, ilaqet, roga, pensionit, diçka e tjilë. Pra, e kuptoj. Linda, ndërkohë ti duket që ti mundosh të jesh pa tjetër aktive dhe teksa që ndronë në karantin, pam një video, ti e normalisht kërcimtare dhe instruktore denci, nuk pritej që ti të qëndrosh pa bërë gjë, kështu që pam disa video që ke krijuar. Më trego pak për këto ide. Po, këtë drejtë, unë dishtë të jatë një mesaj në tempër, se bëjë fjallë për kategorinë e popullsisë turke dhe shqiptare, sepse kam aktivitetet në dy shtetet, dhe në këtë situatë kam për shumë video të vogla, që i përkasin gjithë kategorive dhe të dy gjuhëve. Por, ajo që deshtë atë e më tempër, edhe për shdo njeri, sepse të gjuhë shumë ankesa, jo për nuk bëjtë në shtëpi, jo duat të dalim, kjo për mua, do të dalë është pa tjetër nuk është kusht. Sigurisht që e dalë, hajri, djeli, këto janë komponentë kryesorë të jetës njëri u të me cilësi. Pa kushteme edhe me 10 metra vond, njëri u mund bëj një hedhje, mund bëj një hedhje, mund bëj një ushtrim ullur për moshat e treta, që unë kam bërë programe tila, i kam të gjitha në YouTube dhe mund të shikoni Linda Kalemi, por gjithëse si aty ku jeni ullur, mund të të rishë një lastik, mund të ushtrojët të shpina, beli, baku, sepse këto anë dhe ushtrime që në dikur i keve dhënë për office plates, pra për programet e zyrave më tepër, mund të ngrejsh në këmë. Njeri kur të ngrejt në këmë, për shumë, mund të ushtrojë lëvizje beli, lëvizje shpina, lëvizje duke mbajtu, këmë për shë nuk ka nëvojt t'hidesh militar, por mund të bësh një loj hecje, ose vrapi do thot në vënd, vrapi let për moshat e reja, po një hecje. Me hapa, 300 hapa, 200 hapa, 10 hapa, 15 hapa, dhe nuk është nevojt të bëjt një program i një fild. Shko gatuaj, hajde 5 minutë, një qka, këtu shko gatuaj, pra, bëj një fund tjetër tjetë përshirë jetë në këtë jetë, në këtë si përshirë. Nuk ka justifikime. Po, mendoj që dhe të lirë me një justifikime, kjo padurimi për të dalë për jashta më duke absurde dhe në qëvitem se pse njerëzit me zi prejse të dalë një. Vërtet për fëmijet është problem dhe në Turqi është diskutuar kërë nga specialistët. Fëmija e ka problem më tepër se sa i madhe dhe jepet një orari saktuar në përmjet moshës e zonës e latjës e tjera dhe e qëqruar me prindin, por nuk mund tjetë për të rriturit një gjitha që pa dhushme, që nuk janë bërë dy muaj akoma, që duhet të dalim pa tjetër jashtë. E duan djelë, po nuk të marim dhe në dritarë.
fare diellin. Për çfarë? Po, po, po ty çfarë të ka marr malli më shumë Linda nga jeta sociale? Të them vërtetën, unë edhe shtëpinë pëlqej, sepse jam nga personat që gjithmonë jam jashtë vazhdimisht. Mua nga jeta, unë jetë sociale nuk kam shumë, sepse në aktivitetin tim e kam biznesin tim dhe aty dhe bashkëpunim social, bashkëpunim profesional, familjar, pra në vëndin e punësime, palesin e tim, unë i bëjtë gjitha, por unë në më të përmendoj për ti, asë nuk kam mendoj për vete, dhe si mund të zgjidhe problemi komunitetit i kësaj grup moshe? Për mua janë problem fëmijët edhe moshat shumë të mëdha, që janë moshat e treta, që ato dhe më para lëvizin shumë, por të pak të psikologikisht dhe moralisht duhet pa tjetër të bëhet një punë nga ne, familjarët, të afërmit, të qoftë shoqëria me telefon, apo në për Skype, apo në një mundin kontakti që të pak të nga ana psikosociale, e njerëzve, sidomos e fëmijëve duhet bërë një punë shumë e madhe. E vërtet. Specialistët për këtë punojnë shumë mirë, duhet punojnë. Linda, të pyes, jemi në muajin e Sheti Ramazanit, a gjëron? Unë nuk agjëroj, respektoj Ramazanin, agjëroj sepse kam tjetër mentalitet, trupi duhet marrë ushqim shpesh edhe nga pak, duhet marrë dhe i uroj të gjithëve që agjërojnë, si thonë, zoti o bëf s'ka bunë. Ndërkohë do doja të pyesja, nëse ti, pa tjetër nëse mundesh, para se ta mbyllim, do doja të këshillonim diçka tek teleshikuesit, dhe pse jo të na demonstroje një, dy ushtrime që mund të bëjmë në shtëpi, nëse mundesh ta bësh tani për ne. A, sa mirë, që i ke organizuar. Po, mirë, nëse si keni, shkoni ke dyqani, këtu i thonë bakal, shkoni ke dyqani, me një top qilozin fëmi, po ti bunë top deti, jo top basketbolin, vëndosën e mes dy këmbëve dhe shtërgojnë një posë mësët e brëndshme. Pjesën dhe mësët e brëndshme. Nuk e një topë, me një jastik dhe bajnë të fiksuar, se jastik nuk ka elasticitet, shtërgojnë një forë, disa numëroni dhe 10, 20, 30, mos numëroni fare, për një bisej si që po flasë me ju unë. Nuk e një elastik, një elastik unë ku e kam. Kjo elastik unë nuk e keni. Shta në Facebook unë se kam lastikur. Gjeta një qendër nuk tu e mora nga tavolina, kjo mund t'jetë një peshqirë, mund t'jetë një picet buke, të rriqeni nga jashtë, ngrini kratë lartë, bëjni anash. Kjo është në fund të shkopit, që bëhet shkopit që bëjmë në shpinë, që bëjmë ushtrime. Pra në të gjitha drejtime, ne mund t'a bëjmë të edhe në këmë, që unë për asyje teknike nuk po ngrejmë që t'a bëjmë të ushtrimë, mund t'i edhe në këmpë dhe është e njëta gjë, duar poshtë edhe lartë, shpina ullet poshtë, ngrejt lartë, shkon për sëri. Majtas, djathas, ka në orientime janë, para, mbrapa, anash, anash, kaqë. Ushtrimet e si të bëjni në vënd, vazhdimisht në vënd. Për moshët e dyta, të trejta, këtu ku jam ullur në karike, për shkoj pak më mbrapa, se në base e shikoj më mirë. Ngrejni këmpë, ullini. Ngrejni gjunje, se ju bënd shumë mirë për forcim në gjujve. Këtë javë edhe për fizioterapi, do më thëmë persona që janë të dëmtuar dhe të operuar. Pra, këmbët një afton, ti drejtosh lartë edhe poshtë. Mund të hapësh një këmbë nga një gra, e hapë nga gra o tjetër, këtë pincetë në elastiku në qëfar është, këtë mund të kombinosh me këmbën bashkë. Ngrej një këmbë, unë këtë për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 p
lart një poshtë, të punoj krahë dhe sjedulla në dy krahë, pra janë shumë shumë ushtrime. Kemi fatin që kemi krahë sot i jetuar në epokën e internetit. Klikoni se jeni, qofse do në ushtrimet e mia, i kam Linda Kalemi një, nëse jo keni sa të do në ushtrime. Linda, mendon që këtë të vazhdosh, pra të vazhdosh të bësh video online dhe të kthesh edhe, pse jo, në diçka akoma më profesionale? Po sigurisht, unë i kam filluar të pak të bazike, sepse në këto kushte, njerëzit, unë nuk jam për programet e mirë filta, biles është për të shuditur, si mundet një baleri profesioniste, edhe një që kam 30 vjet që merrem edhe në sportin, të Turqi, si kam unë si jam për programet e mirë filta, se njerëzit nuk do t'i bëjë. Atere, qoj programin të personit, qoj palestrën të këtë. Atu ku jeni, unë më flasë me juve, kam shtërnguar barkun shumë fort. Kjo është një punë, të ku tjetër, një sa tjetër, në i palestrë tjetër, në i vënd tjetër dhe të shtërngosht barkun. Edhe ajo është gjë e mirë të apësh, po për momentin nuk po e shtërngoj këtu. Në basur është dhe shkën anek se kam lënë punët për gjysë. Ati kur punoj, të ashtë dhe shtërngoj dhe barku dhe dite. Pra, duke ndekë në këmë, duke bërë gatimi, duke shuruar qepër, të dite shtërngoj një fort. Shtërngoj një jashtë mazët, shtërngoj dhe barku, fort, shtërngoj një, qoj një supet më brapa, baroj trupi
100%, por mua. U mbajt në formë për ta bërë më perfekt, për ta arritur formën ideale, sigurisht do punoj edhe në palestër ose në shtëpi. Nuk keni kushte. Pastaj harrova diçka. Unë nga specialisti që po çdo ditë ndjek programet e tyre, po mësoj diçka sepse edhe nga ju shqiptarët, por më tepër kam lidhje me këta, po shikoj që kjo jetë, kjo karantina, po bën që njerëzit të adoptojnë në një mënyrë tjetër të jetuarit. Ne pra duhet të gjejmë mënyrat për të qenë të lumtur në formë dhe të shëndetshëm në këto kushte. Se mund të vijë situata të tjera. Mund të jetë një karantinë që mos ndodh kur, po do. Kjo lloj jete është fillimi i një lloj mënyre tjetër të jetuarit të specialistëve. Dhe do të ndryshojë çdo gjë edhe mënyra se si do ushqemi apo do kemi ritme të tjera. Linda, ne kur ishte era fundi që ke qenë në Shqipëri? Unë vi vetëm në gusht për pushime. Do vinja një muaj në lejt, vishë madhë, do dojë të takoheshëm për të se vi, do vi se zbën, sepse vetëm në gusht të vi, sepse në atë kohë kam punë që mund të ambil palestra, që në studio t'ime, kështë që unë vi atje që madhë. Përsojmë të të shojmë sa më shpejt e dashur. Kam alë shumë, në vërtet mundin aty e kam. E kuptoj. Linda, unë të falenderoj për ushtrimet që na ke treguar, ishin vërtet të thjeshta dhe vërtet nuk ka justifikime. Kushdo mund t'i bëjë në shtëpinë e tij. Të falenderoj shumë, kujdesu për veten, vazhdo ushtro dhe presim videot e tjera nga ti. Sukses edhe ju në program dhe isha do të kalojmë sa më shpejt. Faleminderit e dashur, përshëndes.